Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pajgjurm këtu në Report TV, ku këtë mesditë do të sjellim historinë e një 44 vjeçare nga ura vajgurore e Berati dashumisht, do të flasim për Mimoza Kallmin, e cila rezulton e humbur dhe familjarët nuk kanë asnjë kontakt për 44 vjeçaren, e cila u largua për herë të parë nga Shqipëria në vitin 1996 dhe drejtimi ishte i paditur. Pas 12 viteve, Mimoza Kallmi bëhet e gjallë për familjarët dhe jep shenja jete pikërisht nga shteti grek. Sërish humbet kontakte dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Kjo do të jetë historia qendrore që do të trajtojmë mesditën e sotme në studion e emisionit Pajgjurm dhe kemi nevojë për ndihmën tuaj nëse ju e njihni dhe do mësoni detaje nga e motra për historinë e të humbrës me shpresën që dikush mund të na ndihmojë me informacione. Menjëherë përshëndes motrën e të humbrës, zonjën Angjëlluse Gjishti, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në studion e emisionit Pajgjurm. Për herë të parë do e prezantojmë historinë e motrës tuaj. Ju me detaje do na jepni gjithë historinë, si humbët kontaktet, si u bë ajo e gjallë pas 12 viteve dhe u zhduk sërish. Shumë pikpyetje të mëdha janë në historinë e motrës tuaj. Po. Por po, më tregoni. Motra ime ka ikur në 1996. Për herë të parë, për herë të parë. Nga Shqipëria. Edhe na thonë që do ikim, i kishte babi që do ikim në Itali. Kur pastaj nuk dinim asnjë gjurmë se ku ishte dhe më pas u pa në Greqi. Por, përpara se të kalojmë te shteti grek, do t'jap gjithë kohën e duhur pikërisht mes ditën e sotme për të marrë fyer historinë e motrës tuaj, pasi ju keni ardhur në emër të gjithë familjes për ta kërkuar në studion e emisionit Pajgjurm me shpresën që mund të mësohet një lajm, mund të gjetet një adresë e motrës tuaj, por më lejo të jap një material, sepse ne kemi përgatitur një kronik me ato informacione që ju na keni sjell, është kolegu im Frear Drista, i cili ka përgatitur kronikën për 44 vjeçaren Mimoza Kallmi, e ndjekim në këtë moment dhe rikthehemi në studio. U lidh me një djalë nga Kuçova e më pas vendos të largohet, pa lënë asnjë gjurmë. Askush prej familjarëve nuk mësoi kurrë se drejt cilit shtet u nis për të mos u kthyer më. 18 vjeçarja në atë kohë, nga ura vajgurore, Mimoza Kallmi. Ajo u largua dhjetorin e vitit 1996 krejt papritur. Prej 2 muajsh, ajo kishte krijuar një raport me një djalë, i cili gjithashtu zhduk bashkë me të. Ajo që ka mbajnë gjallë shpresën tek familjarët, është se në vitin 2008, Mbesa takon krejt rastësisht tezën e një fshat të Greqisë. Nishani poshtë qafës i shenjë dalluese i Mimozës kishte bërë që ajo të njihej nga Mbesa, duke ndezur kështu dritën jeshile se ishte gjallë. Një sinjal që vinte pas 12 vitesh. Ajo e kishte njohur, por nuk kishte dashur t'i jepte shumë informacione. Të dyja kishin qëndruar të shtangura në këmbë për afro 2 minuta, deri kur Mimoza largohet me njëherë, pa i thënë asnjë fjalë Mbesës. Dyshimet e familjarëve janë se Mimoza Kallmi ka rënë prej trafikimit në Greqi dhe Itali, që ditën kur ajo u zhduk, në vite të vështira për femrat shqiptare, të cilat ranë prej mashtrimeve nga djemt që u premtonin dashurinë. Bashkë me Mimozën, i humbur është edhe djali nga Kuçova, me të cilin familjarët nuk kanë asnjë kontakt. E dëgjova edhe në kronik, por edhe ju na e keni thënë, 1996, 14 orë. Motra ime është larguar me një djalë nga ferma partizane që quhen Qazim Bani. Po. Dhe më pas, pastaj... Ajo e deklaroi në shtëpi se do largosh me djalin në fjalë? Jo, tashti ajo nuk na deklaroi, po vati babai im te shtëpia djalit. Për ta... Nisim ditën që u largua motra nga shtëpia. Ajo del nuk njofton njëri. Nuk njofton edhe më pas babi vetëm polici. Bën denoncimin. Bën denoncimin. Atje dërgojnë Fordin e policisë të shtëpia, e marrin të dy, i çojnë në polici. Kë marrin, dhe... kë shoqërojnë për? Motrën time me gjitha djalin. A, sepse i gjetën? Në shtëpi, e kishte në shtëpi. Pra, motra ishte larguar nga shtëpia juaj dhe kështu shkuar te shtëpia e djalit. Po. Në një fshat afër qytetit të Thjerit. Atje ka ndenjur mos ashtu gati 2 muaj.
2 muaj. Te shtëpia atje. Sa vjeç ka qenë motra në atë kohë? 19. 19 vjeç. Ishte dashuruar me këtë djalë, besoj. E merr Fordi çon në polici, atje deklarojnë të dy që ne duam njëri tjetrin. Po. Edhe në atë kohë pasaj 97 u doqën ato. E qartë. 97 u doqën gjithë dokumenta dhe nuk ekziston më ai denoncim në polici. Dhe deklarata që ka bërë motra me djalin në fjalë atë kohë. Por gjatë këtyre 2 muajve, e dashur Angjëllushe, sepse po ndryj dhe po të pyes shumë, e dua historinë me detaje që ta kuptojmë qartë. Ju si e mësuat që motra juaj kishte përfunduar në shtëpinë e tij? Ajo iku, ju s'kishit informacione, ju drejtuat policisë. E gjeti policia apo ju i that policisë që mund të ketë shkuar në shtëpinë atij djali? Jo, se babai tashi i tha që donte një djal. A ju e dini që motra kishte nisur një lidhje? Po, e dinim atë. Po. Edhe pastaj babai vajti atij dhe i tha që ne duam një tjetrin. Po. Edhe papaj s'vati me pas... Jo, vati babaj që ta merte, këshu... Ke parësysh zakonet që ta merte për në shpi. Po, që ta risilte sërisht. Edhe nuk... Ata i kishten që neve nesë dhe ikmi në Itali. I kishten të shpia. Nuk vim, nuk ta e abdot, kishten se nesë ne dhe ikmi në Itali. Edhe prandaj... Neve dini për në Itali, kur më vëmë pas e doli për Greqi. Kur babaj juaj e pranoj këtë lidhje, dhe më dhënë... Jo, nuk e pranuam. Jo se e pranuam ne, po babaj u futi këshu tashi se aje mori tashti. E qartë, por jo se bëtë traditat, zakonet... Jo, nuk i bëm ato, se i thanë nesë, ne do ikim në Itali, i thanë ato. Edhe nuk këshu, patë me lidhje pësaj. Babaj më duket se dhe mua nuk më shpreti, se babaj për bënë 6 vjetë që ka vdek. Dhe, vjen keqë për këtë gjë, po. Falënderit, edhe... E babaj pati një 3-4 muaj me lidhje me telefon, fillim, si të gjova. 2 muajve, sepse Angjëllushe ndoshtë ati nuk i ketë gjitha detaje, sepse dhe babaj pas ka nduar jetë, por aq sa i të ka të reguar në atë ko. Motra që ndroj 2 muaj tek familja e djalit edhe një remri? Qazim Bani. Familje Banaj, që ndroj... Bani, që ndroj motra juaj. Këto 2 muaj, kishte kontakte me familjen tuaj? Jo. Jo, vetëm babaj që shkuaj... Vetëm babaj që vajti njerë atyre. Dhe kur shkoj, ata i thanë që nuk ta japin vajzën se... Nese në do ikim në Itali, i thështë e djali, i kështë në djali. Por ata do ikim në Itali, po flasin për vitin 1996, bëba jot në ato kushtë të dorëzua e la... Po e kështë deklaru policia më përpara që unë ne duemi... Edhe ishte 19 vjetë, shumë shumë adore. Po. Kjo ishte arsyeja që... Edhe pse bëba jotë është munduar ta bindi të bjën të rikthehet në shtëpi... Po, edhe kështë që ne do ikim. Ata u nisën në Itali, kështu e dini t'juve? Kështu e dini ne, tashi nuk e dini. Pastaj nuk pati as babi me kontakt, edhe e merë një motra ime tjetra, e merë një këtë cuni, Kalibaj dha babi më numrin, edhe i thotë ku është moza? Moza unë e lashtë të është taj dhe vajta në Zvicë, kërë u këtheva nuk e gjeta. Po. Kaqë ti. Vajta në Zvicër dhe... Dhe kërë u këtheva, mozë nuk e gjeta. Po në qëfar vëndi e kishtë lëna i? Po ku ti, unë kaqë kështë në motrës. Po me qëfar numri nëse i kujtojtë motrës? Ku ti, unë nuk... Jo, për të kuptuar prefiksin, pra me cili shtetë po friste në ato ko motra juaj. A këshin bëritur vërtet në Italia? Në Itali, me Itali në funkë shfolur. Se kam gjetur edhe me i vend një numër ti, Odeta, edhe kam... Kam folë, se unë nuk dhe italisht, për kam futur njës të mikë shumë për të folur. Edhe ajo, arriti sa dollë, gjoja ishte pronari, gjoja ishte, edhe thoshte unë mozën me Ervinin, me Ervin ishtë vlajtia. Vlajtialit? Po, moza me Ervinin janë shpi, thaj. Gjoja ishte, nuk e di, gjoja ishte pronari, se këshu thot që ishtë janë pronari. Vetëm numën e fundi telefonin në majment me 178. Por i përkiste prefiksi... Italian. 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 Në qëfar qytetit Italis? Në Milano. Ati rrinë të ideali, Milano. Në Milano të Italis. Po. Pra, ju keni folur me një numër italian... Po bëj shumë vite. Flasim për vitet e para të largimit të motrës. Para që të gjendësh në Greqi, që pam në Greqi. Por ju nuk e patë më asë njerë motrën fizikisht, që prej 96-ës. Vetëm që e patë supa në 2008-ën.
në Greqi, ne se kemi parë. Sepse ajo u bë gjallë pas 12 viteve nga momenti që u largua. Tani në 4 dhjetor 1996, jemi të saktë edhe me datat kur flasim, ajo doli nga shtëpia dhe iku Mimoza Kalmi dhe u gjet tek djali që dashuronte. Qëndroi 2 muaj në banesën e tij dhe më pas u largua drejt Italisë që i bie shkurti i 97-s, ti e larguar drejt Italisë. 10 dhjetor. Por nga shtëpia juaj kur është larguar? Ai ku shtator-tetor, diku po, shtator-tetor, ka iku 4 dhjetor. 4 dhjetor është nisur për në Itali, si pas informacioneve që ju keni. Si pas asaj që kemi ne, që dim neve. Ndërkohë që ne jemi duke ndjekur pasaportën televizive që kemi përgatitur për motrën tuaj, ka qenë vogël në këtë foto, është bardhë dhe zi. Këtu aty është para se tikte. Që bje 19 vjeç. Po, këtu. Kusë aty a ishte, ka qenë vogël aty. Të ajo që ishte ullur në stol, këshu në karike. Letë në ndimojë regjia në të momente me fotot që nga ka vënd dispozicion familia Kalmi për vajzën e tyre Mimoza, e cila u largua nga Shqipëria në 4 dhjetor të vitit 1996, drejtimi është i paditur. Ja, këtu ka qenë e vogël. Këtu ka qenë e vogël. Vetëm të foto. Unë e kam dhirë foto këtu, atërë. Është një kujtim që të ka ngelur tashma. Unë nuk i kam umë fotot bardhezi. Të vetë me foto që ruani këto janë, këto të dyja. Këto, kam dhe një tjetër unë, ja këtu e kam darë, se kemi qenë, kam artu vëdhanë, edhe dorën që kam kapur unë këtu, është dora ime. E ke modifikuar. është dora ime. Unë e kam equr ato, familjatit e tjerë, e kam nxirë vetëm këte. Edhe dora që kam kapur unë këshu, është dora ime. Që e kam kapur këshu. Nga mrapa, se më artoj vëdhaj, me nusën, ata ishë nullu për para, o... Qo me motrë tjetër anë, se unë në mrapa e kam kapur këshu. Po kjo është një ndër fotot më të qarta, mund të themi, që ju keni, sepse fotot janë bardhë dhe zi, dhe cilësia normalisht nuk është e mirë, por të mendosh... Ato fotën që kam që me atë dorën këshu, ka dalë në vitin 1993. Shumë herët, pra, se të umbiste. Por si do që tjetë, edhe të kishe foton, ditën që është larguar nga shtëpia, prap imazhi saj ka ndryshuar, sepse ka kaluar shumë vite. Dhe është e vështirë me këtë foto të kërkosh dhe të bësh kërkime. Foto të realizuara para vitit 96, kër ajo ka humbur. Ndërkohë që unë përsërisht dhe njerë të dhënat e 44 vjeçares nga ura vajgurore e Beratit të dashumish, me zitën e socme ne po kërkojmë rreth fatit të Mimoza Kalmit, është 44 vjeç që nëse ajo është shëndoshë mirë dhe ndodhet në këtë jetë, e theksoj u largua nga shtëpia ku ka qenë 19 vjeçe, dikur rreth muaj tetor 96 dhe u gjet nga policia në një fshat të qytetit të Fierit me një person që ajo dashuronte. Qëndroi 2 muaj në banesën e tij dhe në 4 dhjetor të 1996-s ajo largohej së bashku me personin drejt Italisë. Familjarët bën kërkime nëpërmjet disa numrave, arritën të lidheshin me djalin në fjalë, ku mësuan që ai ishte në Itali, por për fatin e motrës së tyre Mimoza Kalmi nuk u mësua kurrë asnjë lajm, asnjë informacion dhe familjarët nuk folën më në telefon. Nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, asaj 19 vjeçare të atij viti 1996, kur u nis me të dashurin drejt Italisë. Ne po e trajtojmë për herë të parë historinë e Mimoza Kalmit me shpresën që dikush që ka informacion që e njeh historinë e saj mund të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj të dashumish, po ju mund na shkruani dhe në faqen tonë Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ndërkohë e dashur Angjëllushe, ju bët përpjekje tuaja që të lidheshit me djalin në fjalë që ajo ishte larguar, sepse ju ishit të sigurt që ajo u largua nga Shqipëria me djalin në... Po, me qazim banin. Me qazim banin. Ndërko, qazimi u rikthye nga Italia, a mundua ty të atakonit më vonë? Kur kemi vatur njërë të shpia, vata me burin atje, për të kërkoni do një informacion, ajo doli e jema, edhe në tha që... Njërë në tha që nuk e njojmë, unë i thash më zginje, thashun se... E kam batur 2 muaj këtu, i thashun. Edhe më tha, moj tha, unë 2 djemë kam, tha, mos i pacha, nuk e di sa ka, po kaq më tha, 2 djemë kam, tha, mos i pacha, tha, të 2 në burg janë, tha. Ishi në burg, qa viti bëhet fjallë? Nuk e mbaj mend atë ta. Kur ju keni shkuar? Nuk e mbaj mend. Dhe ishi në burg? Ja në burg, sa vajti që i vogli, sa vajti, tha, ka pe Interpoli, tha. Për qazimin?
Jo, për Ervinin. Jo, ju e pyetët për qazimin, për djalin që ishte larguar motra. A ishte në burë, kurse i vllai tjetër tha sa vati tha, çun tjetër tha fut në kap Interpolit. Pra ajo nuk ishte informacion për motrën tuaj. Kaq më thon. Por vitet më vonë, ndoshta kur kanë dalë nga burgu, a jeni munduar ju si familjar për ta takuar? Jo, nuk kanë vajtur me person. Edhe ta nuk kanë vajtur me. Vetëm di informacion, di, tash ti më ka vajza ime kjo që të shkruaj ti. Po, që bëri denoncimin po, e para vajza juaj, po. Rri në Katerinin, në Greqi. Po. Edhe kur vetëm në punë, atje mami thot, ajo pronarja tha, është kopje tha si te zemozi tha. Edhe u ka vatur dhe vetë, kam pyetur ta shti, se po bej një muaj që kam ardhur, pyeta, edhe nuk e di, a e ndryshuar më abetin, a nuk e di, më tha, jo, tha, ajo është e birësuar, tha, nuk është pefshati, tha, dhe ajo jeton Katerin të shi, kjo. Po? Është martu me grek. Por është shqiptare? Jo, më than, nuk është shqiptare, po është e birësuar, po është rritur në atë fshat aty, ku rrinë dhe cupa ime. Po, se kishte tokat, kishte tokat aty, por për jetuar jetonin në Katerin. Por, ju më treguat pak më parë dhe është momenti që të ma tregoni me detaje që vajza juaj e cila banon në Greqi në vitin 2008. Jo, tjetrat kjo. Jo, flasim për informacionin në 2008, kur vajza juaj rastësisht ka takuar tezën e saj në Athin, konkretisht në fshatin Vathje, në Kalkidh, në Kalkidhiki? Kalkidha. Kalkidha, se janë dy vende të ndryshme. Në Kalkidha të Greqisë, që është afër kryeqytetit Athinës. Ja, afër gjysore me makinë. Po, ma tërgo, si ndodhi, do me thënë? Vajza punonte në një lokal, pastruse, atje. Po. Edhe pastrova jashtu të anëdetit. Po. Pastrova atje, tha, dhe kjo erdhe, ishte me një djalë, tha, shëtista anëdetit. Edhe erdhe me tha, je shqiptare apo greke? Unë i tha shqiptare, po nuk i kështë lenë në kohë cupës që të fliste. Po. I kështë lenë, qa të quajnë? I kështë lenë cupë e besjola. Po. E martuar, e martuar, ke fëmi kam, qa të quajnë? Kassandra kështë lenë. Edhe mi ku mami, thajo. Vetëm ka që i thashta që unë i njaj mami, thajo, më këtheu koku, thajo, dhe më shikoj njerë, thajo, dhe i ku, thajo. Edhe takoj në fundu muajt prap, e takoj në... E takoj për herë të dytë. E takoj në fund... Të njitën person që ajo dyshon që mund ke qënë tezja. Po. Pra, motra juaj, Mimoza. E takoj në fund të muajt, në një furbuke, tha. Edhe i thashta që pse nuk tregon, që ti tezje, pse nuk tregon. A kishten që nuk jam unë. Pasaj kishten, mami po të kërkon, ka që foto në emision, kishten. E kam pare emisioni, pasaj kishten, ajo, se kjo të ashti, kur linda djalin unë, se unë kam 5 qupa dhe një djalin. Me jeti kesh, po? Kur kam lindur djalin, i ka ven emri djalit tim. Edhe më tha, pëlqen dhe emri se është emri grek, thështë. Edhe kishten, Marinelli është rritur në i qik, kishten? Pra e kishte pyetur? E kishte pyetur për cunin tim. Që të dhëtë ka qenë ajo? Ajo. Se përderë sa ka ditur emra. E, ku e dinda ajo? Po, ku e dinda ajo se si quesh... Po, këte kishten Odeta që nuk do të dalë, kishten, ka që kishten. Pra, ajo në i farmurë e kështë pranuar që ishte Mimoza? Po, këshu, nuk është, vetëm aty u kuptoti që pyeti për djalin. Po, si kështë reaguar vajza juaj? Miku, mami, tha jo. Edhe në qëfar vëndi ishte takuar dhe njerët? Ati e në fshat. Në fshatin? Në fshat. Në fshatin me emër Vathja? Po, vajta pyeta, tha, në për hotele, mos kështë emër, se ne dinim për Itali. Edhe vajta pyeta, mos kështë registruaj emër që flinë për hotela. Vata pyta, tha, nuk ishte emrë. Pa jo, ishte e shoqëruar me... Me një djalë, tha jo. Me një djalë. Po, kurse të furi bukës ishte vetëm, tha. Pra, njerë ajo i ka shkuar tek vëndi i punës, ku e ka pyetur dhe i ka marrë disa të dëna, dhe më pas një, në fund të muajt, pra pas 3-4 javëve, është takuar sërisht vajza juaj me Mimozën tek fura e bukës. Po, po. Dhe ajo i ka pyetur për nipin që i ka vendosur emrin, që është rritur apo jo, dhe këtu... Jo të le të dyshosh, por i bitë këtë që një moza. Ajo kuptohet, po ajo qupa kështë një orë dhe vetëtë, se qupa e kur ka ikur ajo, qupa ishte 10 vjeqe, edhe njoj. Nga imazhi? Po. Por si i tregoj i vajza, dëmëdhën, a kishte ndryshuar, sepse nga 96 dhe në 2008-ën janë 12 vite? Edhe kur e patë lokali, ajo kalibaj njohu vetë qupën që vatje pyeti, se kishë pytur vetë qupën ajo.
Jo se pitu çupa. Jo se kishte vajtur vajza. Jo, jo, kishte pitu vet ajo çupa. Por ajo ka shkuar dhe e ka gjetur mbesën e saj. Po vetëm se nuk i dha të një orë, kurse kur të furi bukës pasaj i tha që Marinelli është rritur në një çik. Pra ajo është gjallë i bie me këtë informacion. Kaq. Sa ajo ka treguar që e ka parë foton në emisionin. Pra ajo në farë mënyrë e di që ju po e kërkoni. Për të ditur e di se i kishte thënë çupa që mami po të kërkon. Dhe e kështë pohuar që e kam parë emisionin kishte thënë. Është e habitshme. Nuk e di. Por, si ka qenë imazhi sa i fundit, si pas vajzës tuaj, kur e ka takuar në 2008 në Greqi, në një fshat afër kryeqytetit? Flokët gjata, ka qorela, tha, ja, kështu me ëndë ka flokët. Me ëndë ka flokët. Se ka qenë re në atë vit? Po. Por, ajo i ka shprehur vajzës tuaj, pra mbesës e saj, se nuk dua të dalë. Nuk e di se pse. Nuk ka mundur do të vajza jote të komunikoj më gjatë? Miku, miku, tha jo. Nuk dha fosa do të me, tha se miku, tha. U largua? U largua, tha. Vajza juaj sot aktualisht ku jeton? Në Athinë. Është në Athinë. Nëse do kishim... Motrën e kam në Athinë. Motrën tjetër? Po. Ndërkohë që keni bërë ndonjë kërkim në Greqi, me që qen kanë edhe mbesa dhe motra e mimozës aty? Nuk ka, nuk kam bërë. Ato nuk kam bërë. A kemi mundësi këtë mes ditë të lidhemi me vajzën tuaj në Athinë, sepse ajo ka qenë personi fundi që e ka takuar fizikisht, ndoshta ndonjë detaj që mund të na japi, na ndihmon dhe në punën tonë kërkimore, sepse pas 12 viteve ajo bëhet e gjallë në Greqi, shkon ta kon mbesën. Ja, dhe ajo këto do thoj, dhe ajo këto do thoj që po them unë, se zgjidhje tjetër është. Por ju si mendoni? Pse fshihet? Nuk e di. Mimoza. Nuk e di. Ndoshta ka frikë. Nuk e di, ka që kishtën që nuk do të dalë, po se përse nuk e di. Personin që e shoqëronte, ishte shqiptar, çfarë kishte arritur të kuptonte? Nuk e di, një djalë aty të 35 vjeç ishte, tha. Se dhe çupa nuk e njifte djalë që e mori. E kuptoj. Por gjendja e saj ka qenë mirë momentin që e ka takuar në mbesën. Mirë ishte, mirë ishte. Mirë ishte kështu. Pra ka dhënë një shenjë. Një sinjal për familjarët. Sa jo është gjatë. Po, ma përshkruaj pak fizikun e motrës. Është gjatë. Po? Aty të një, është adit një të djetë shu. Ka një nishan këtu. Këtu drejta, ka një nishan të vogël këtu të zi. Në fund të qafës, po? Qupa vogël, është kopje si e ka... Si që kishtë ajo, ka dhe qupa i me vogëla këtu. Nishani. Ndërkohë, nëna jeton? Jo, jo. Edhe nëna dhe babaja janë larguar. Mamaja po bën 30 vjet. 30 vjet. Nëna është larguar përpara se të largohesh. Përpara. Motra. Po, përpara. Besoj që babaja është larguar me një breng të madhe në zemër. E di vet ai që shiku. E kërkoi deri ditën e fundit. E kërkoi po. Nuk e dilte shpirti. Unë uroj dhe shpresoj që mes ditën e sotme që ne po e prezantojmë për herë të parë historinë e motrës tuaj, Mimoza, të marrim lajme, informacione, regjia na ndihmon shpeshherë me disa foto, në fakt janë foto që nuk na ndihmojnë për hirë së vërtetës në punën tonë kërkimore. Janë foto të realizuara vitën përpara, rreth viteve 92-93, pra përpara se të humbiste Mimoza Kalmi. Nëse ajo shëndoshe mirë, por ajo ka dhënë një sinjal nga Greqia, pikërisht në vitin 2008 nga një fshat vathje, një fshat që është afër kryeqytetit në Athinë, ku ka takuar mbesën e saj, ka dhënë shenja jete pikërisht për familjarët, por nuk dihen arsyet pse Mimoza Kalmi nuk bëhet e gjallë dhe nuk del për familjarët e saj, janë motrat, vllai që kërkojnë të mësojnë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e 44 vjeçares. Unë i bëj thirrje Mimoza Kalmit, nuk e dim sot nëse ajo mban të njëjtin emër apo e ka ndryshuar nga eksperjenca që kemi trajtuar histori të personave këtu në studion e emisionit pa gjurmë, shumë shqiptarë të cilët emigrojnë apo fshihen për arsye të ndryshme në shtetin grek e ndryshojnë emrin e tyre. Por kush e jemi Mimoza Kalmi, kështu njihet në Shqipëri, e cila është sot aktualisht 44 vjeç, është i lutur të lidhet qoftë anonim me emisionin pa gjurmë, është e rëndësishme të mësojmë për fatin e saj, të dimë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me jetën e Mimoza Kalmit, e cila u largua nga Shqipëria e theksoi pikërisht në dhjetorin e vitit 1996, drejtimi ka qenë drejt Italisë,
por nuk dihet nëse mbriti në Itali Mimoza, por mbesa e saj pretendon të paktën se në vitin 2008 e ka takuar tezën e saj Mimoza Kalmi në Greqi dhe ajo e ka pranuar në i farë mënyre që është Mimoza Kalmi, ka ndjekur emisione televizive ku është ka dalë pasaporta dhe fotografitë e saj, por ka pranuar që nuk do të bëhet publike dhe nuk dijen arsyet pse ka ndodhur. Ndërko, ju si motor në gjelushe, e besoni tashmë që ajo u bë gjallë pas 12 viteve. Po, po. Nuk mendoni se diçka mund të ketë ndodhur me fatin e saj si shumë femra shqiptare që përfunduan rrugëve të Italisë apo Greqisë dhe patën një fund të hidhur në fund. Ju mendoni që ajo është gjallë, shëndoshë mirë se në 2008-ën është takuar nga mbesa në Greqi, nga vajza juaj konkretisht. Ka arsye se nuk e lejojnë të tjerë të flasin me familjen? Ku ta di unë në shkreta? Nuk e di. Por si motër, çfarë dyshoni? Unë dyshoj... Ndoshta do këtë frikë. Une, kudo që kam folu, se unë, Odeta, kudo që vete në Greqi, në Shqipëri, unë kudo që vete, unë shikoj kaçorele femra dhe shikoj nga fytyra. Në shpresën që mund të shikoj fytyra? Kudo që kam vete, edhe në Greqi, ja, i shikoj këshu. Tale, është kjo? Unë e kam rritur vete, Odeta, unë kam 6 fëmijë, atë 7. Kur je martuar, sa vjetë që ke lënë Mimozën në shpi? Ka qenë e vogël, besoj. E vogël ka qenë... Shumë duket... Si të fotua, së maj mendë. E ke rritur? Se unë bube 36 vjetë martuar. E qartë, ka qenë e vogël në atë ko. E ka qenë e vogël. E ke mbajtur shpinë tënde dhe e ke... Jo, jo, kur isha të qupë, që ishte e vogël... Sepse nëna ju la. Jo, jo, kur ishte e vogël fare, kudo që vinte mami me babin, unë e mbaja, e laja, e qoja në qerdhe, e mirja në qerdhja. Je kujdesur? Ja kujdesur shumë. Po them, kam rritur 7 fëmi. Nuk të tërgoj momenti që do largoj, të kështë tërguar që dëshuron të një djaj? Jo, këto mi kështë tërguar gjitha. Pra, ju e dinit, ajo kështë... Unë e dija që do në një djaj. Më thoshtë që unë e dua, më thotë këshu, më thotë ashtu. Unë e mbaja nga një mojë në shpi. Po pra, kur vindet e kju si motor, se besoj, a e ka që shumë afurt me ju dhe u ka tërguar gjdo sekret të saj. Po vetëm dhaj nuk do. Pse? Nuk e di. Që kur i kuaj e thot nuk do. Vlaj nuk do që ta kërkoj? Pse, kur e qova foton atere, pse e qove, më thamë. I theshën e ka motor, theshën të ta kërkoj. Kaqë, nuk më thamë. Edhe unë nuk e kam zemë ngoj. E kuptoj, pra ju të gjithë jeni në kërkim të saj, vetëm vllaj, në i farë mënyre është më njanuar dhe... E që kemë më njanuar. Në i farë mënyre nuk e falë, për atë që bëri. Po. Por ndoshta një gabim kjo zdo thot të zëshderën dhe mos të hapë shmë dhe kujtë motrës. Nuk e di që dhe bëjmë e kalim në kohës, po... Nësa jo bëjt e gjallë, me ndoni që vllaj mund t'i hapi derën? Nuk e di. Është një problem që të di përkasi ati, besoj. Po, po. Ndoshta është dhe kjo një ndër arsyet që Mimoza nuk bëhet e gjallë më, ka të frikën se ju... Ndoshta këtë frikën atia, ndo këtë frikën e atyre që e morën, nuk e di, nuk e di. Mua më ka dalë dyrë në endërën të Odeta. Po. Më ka thënë, ti nuk më ke parë, po unë të kam ardhë këtu afër shtëpisë. Dyrë më ka dalë në endërë. Edhe më ka ngellu këshu me rakë, themun, ndoshta ka ardhë, themun, edhe nuk ardhë të shpia ime, s'ka pas frikë, nuk e di. A jeni interesuar në njërë në gjendje civile, a ka treqë në njërë pasaport? Nuk kam vajtur atë. Se jam verifikime që duhen bërë. Nuk kam vajtur. Ndoshta e mund këtë ardhë në Shqipëri, ka treqë një pasaport. Nuk e di, nuk kam vajtur. Duhet bërë këtë verifikim. Sepse nësa ajo është gjallë, që ju pretendoni që pas 12 viteve ajo dha shenja jetë nga Greqia, ajo mund t'jetë stabilizua në një vënd të huaj, por pa dokumenta ajo nuk jeton. Që do thot, ajo mund këtë ardhur shumë erë në Shqipëri, ka treshu pasaportën e saj, mund këtë rinovuruar sërish pasaportën ndër vite. Êshtë një verifikim që duhet t'a bësh. Më futi dhe qik mera kjo, që më tha që për voglë për këtu në Katerini. Po? Mami thot ishtë kopje. Une si ndava sëtë thërsa deri sa ikëm thërsa.
Po, i tha i shoqi, po pse më thosh e mua, tha si flisjon greqishte. Pra, vajza tjetër e juaja pretendon ose beson që ka parë një tjetër femër në Katerinit të Greqisë që i ka ngjajtur shumë me tezën. U po ishte kopje, mami, tha. Edhe kur vajta vetë që vajta takova një shoqin e trupës, i tha shtu këtu për mua beti, si kështë përnuar dhe ajo të kajo. Edhe më tha, po? Të ngjan që këtu jam, tha mua ajo. Pra të pronare që punoj ajo. Shoqja trupës, të ngjan që këtu jam, tha mua. Do shta dhe njerë, nuk e di. Mund kemi një gjashmëri me njerë që s'kemi lidhje i gjaku. Mirë, në folin telefon, pastaj, folin telefon me një ajo, jo tha ajo është e birësuar, tha është rritur aty në fshatë, tha. Po. Do shtë ta themu në dhe ka vajtur në moshën 19 vjeqe ati edhe ka mbajtur ata dhe kanë martuar, pastaj, nuk e di. Nuk e di. Themu në. Mirë, ju dyshoni. Dyshoj. Mendoni që mund të këndodhë dhe kështu, po nëse ajo ka përfunduar në Itali. Ati është fshati Kitos. Kitos, a e mund këtë përfunduar në Itali, personat në fjalë që kanë dashur të trafikojnë, kanë përfunduar në Burgë, ne nuk e dim se si ka vazhduar jeta e saj, dhe se si ajo ka përfunduar nga Italia në Greqi, të janë pikpyte të më dha, por vajza juaj, me dëshmi që u ka dhënë, që ka takuar një shqiptare, pikrish në fshatin Vathja, të afer shumë krye qytetit të Athinës, dhe ajo e ka pyetur për djalin, që ka vendosur vetë emrin, të lë të besosh që është ajo. Deri ati ajo është. Vajza juaj të upati do të mundësi të mërë të imi në kontakti? Jo, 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 këmi iku, thajo. Sepse, gjëja e parë që në nabinë në raste... Ajo është shmangur cupës. Nuk e ndenjë shumë, sa mori bukë dhe iku, thajo. A, ka birë bukë? Po. Që do thotë ka jetuar në atë vënd? Nuk e di, cupë ati jetonte. Nuk e kështë para si herë. Asë njerë? Jo. Vetëm ju shfaq? Vetëm atë muaj. Dhe nuk e pamë, dyre e pamë. Njerë filli muajt e njerë fund muajt. Po, dhe nuk e pamë në atë shakët. Jo, jo. E që pa të shirin në atim. Êshtë larguar. Êshtë larguar, po bërë. Dhe ushta, e kam suar a jua këta adres dhe ka shkuar të takoj në besën e saj? Nuk e ti. Jam pikpyte të më dha, por unë të sugjeroj që të shkosh dhe bësh një verifikim në gjendje civile, nëse është trequr ndonjëherë në një pasaport në emrin e Mimoza Kalmit, do shta ajo mund këtë ardhur në Shqipëri dhe ka bërë dokumentat e saj, duhet bërë ky verifikim dhe pastaj për të parë në sistemin TIMS edhe në përmjet policisë për hyrje dhe daljet nga Shqipëria, do me thëmë duhet bërë. Si, shikojmë dhe këshu në Facebook, kërkojmë dhe këshu dhe nuk... Në rritë sociale? Nuk. Me Mimoza Kalmi nuk ka njëri. Vetëm e del emri atje edhe s'ka as foto as gjë. Këtë kërkime bëjmë dhe ne, realisht, me çdo histori që na vjen gjë e parë është googlojmë dhe kërkojmë. Por, prandaj e thash dhe në fillim të programit e dashur ngjëllushe që ne nuk e dim sot me çfarë emri figuron ajo. Do shta e sot nuk mund të mbaj fare emrin në Moza, mund të ke ndryshuar, ne nuk e dim. Do shta dhe kjo që më tha çupa vogël mua dhe kjo e kishte emër tjetër, jo e kishte një emër tjetër. Kuse i shoqi ishte mi emër Dimitër Karameli. Shoqi? E qartë, shtetas grek. Grek. Nëse është ajo dhe është martuar... Punon të më duke në kadastra i shoqi, asaj? Për këtoj që bëj fjallë që për flasim ne? Nuk e di. Dyshoj, nuk e di. E qartë. Ju dyshoni që në gjithë sa e shëndoshe mirë, është gjallë, jeton në shtetin grek, ndoshta ka të frikën që ju nuk e keni falur dhe ajo nuk thejet më mbrapa. Por është mundësia që ti japësh një mesaj motrës, një mesaj që motrës, unë përshdojnë, ndoshta ajo ka djeni për ne, po ne nuk kemi djeni për te, po motrës unë i them, e dua shumë, sa vetë e di, se të gjithë që më thonë, Odeta, kusë të kërkon ajo, pëse e kërkon? I themu më dhem zemra. Se ke motrë? E ka motrë, kam rritur vetë. Ka munguar për gjatë tyre viteve. I thurë në njërë përëzit, Mimozat e keqe motra, kur të motra për të pretë të porta, për të pretë natë të ditë, sa të kemë sy të dritë, them. Nuk e di, e mba në njërë vetën, nuk qaj shumë, se si jam edhe mirë. Nga jo, me është futur edhe të qikë të shithë, e mund se unë nuk jam mirë, nuk i djetë jetës time.
Ju të keni jetën e gjatë dhe unë të uroj me zemër që ta gjesh motrën sa më shpejt dhe të besoj që përgjatë tyre viteve ajo të ka munguar. Ajo më mungon shumë. Thash, e di që është e më deta të gjithë këtë edhe mund dhe pasaja letin bjullësit. Por jo, Angjëllu që jeni shumë e re në mos. Jo, mirë, jam, po... Sa të më leri Zoti? Të gjithë të të tokë, jetojmë, aj se ne ka caktuar Zoti. Asë më shumë, asë më pak. Por, unë e kuptoj dhimbjen e një motëre, që ka humbur motërën, nuk di asë gjë për fatin e saj, shpreson që t'jetë gjallë, t'jetë shëndoshe mirë, ta uroj me zemër këtë gjë. Rovsh, rovsh. Por, e nisëm me mesajin dhe dua t'i drejtohesh Mimozës, pasi edhe unë besoj të pak të në atë që ti më rëfeve Mimoza, të me zdi që e mund t'jetë gjallë. Mimozës i them të unë derën e ka të hapur, të vi kur të doj. Dhe të bëhet e gjallë. Të bëhet gjallë dhe të vi kur të doj. Motra e pretë, si do që t'jetë. Çfarëdo që mund të ketë ndodhur, jeni mbështetja më e madhe për të. Si do që t'jetë. Unë do t'i përsëris dhe njerë të dhënat e mos të rëstuaj me shpresën që dikur që ka informacion dhe di historinë me Moza Kalmit mund nga telefonoj në studion e emisionit pa gjurëm, keni dy numra poshtë ekranit tuaj të dashumish, një numër celular dhe një numër fix që përgjigjet redaksia, ndërkoj që mes ditën e sotme ne përkërkojmë Mimoza Kalmin, i bie tjetë 24 vjeç, ka qënë ere 19 vjeç kër u largua nga shtëpia dhjetorin e vitin 1996 të bashku me të dashurin e saj Qazim Bani drejt Italis. Ndërkoj që në vitin 2008, Mimoza Kalmi bëhet e gjallë nga Greqia, ku takon besën e saj në një fshat shumë afër krye qytetit grek në Athinë. Por pra, prej 2008-ës nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Kush ka informacion, kush e nje historinë e Mimoza Kalmit, është i lutur qoftë anonim të lidhet me studion ton, pasi është motra e saj, Angjëllushe Gjishti, që ndodhet me mua në studio, po e prezanton këtë histori me shpresën të marrë një adresë ti dëgjoj zërin të motrës. Inshallah. Angjëllushe, unë të premtoj që edhe në ditët në vijim ne do të vazhdojmë kërkimet tona, uroj dhe shpresoj që të kemi informacione. Do shta si që pa herën e parë, vetë Mimoza, vetën e saj në televizor, mund të shikoj dhe këtë herë të dytë. Do shta, inshallah. Emisioni jonë kalon në kanalin tonë në YouTube dhe ndiqet masivisht nga emigrantët në Greqi. Do shta ajo e merë guximin tashmë. Inshallah, ta marri guximin dhe të vitë, i thash që të motra e pretë, si do që tjetë. Ju e prisni të gjithë dhe ju besoj. E keni falur. E kam falu që kur ka ikur, nuk e kam pasur këshuja problem. Po themë, vaj e patin qik, unë nuk e kam zemë me goj, po të shi, ndoshta e falë dhej. Rëndësishme që është që ajo të jetë gjallë, të jetë shëndoshe mirë. Shëllat jetë mirë, shëndoshe mirë. Mos këndo dhura zgjë me fatin e saj. Pasaj gjërat e tjera zgjide në familje. Ashtu është. Të gjithë gabojnë, por duhet të falim. Po, po. Fundja e ka qenë ere, nuk e ka ditu se çfarë mund të apriste për tej. Çfarë mund të apriste dhe që e ndau nuk e di jetën që shka kaluar. Në do mbetim në kontakt të Angjëllushe, gjë informacion që do vi, ne do t'ju marim në telefon me shpresën që mund të amësojmë të vërtet dhe pse jo, ta kemi zërin e saj, pasi ajo është bërë e gjallë pas 12 viteve humbire, urojmë që të bëhe sërisht e gjallë. Falenderoj Angjëllushe. Falender dhe juve, inshallah, me lajmet mija. Marshim lajmet të samë shpejt. Të gjeurojmë dhe shpesojmë dhe ne. Falenderoj. Falenderit. Ka ardhë momenti dashumisht ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në studio dashumish, jemi në pjesën e dytë, do ta vazhdojmë misionin ton me një tjetër humbje, një tjetër histori. Do të jemi në kërkim të një të riu nga Fushkruja, i cili ka humbur zhollë kontakti me familje në datën 4 janar, përpara disa ditëve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Armand Osmanit nga fshati Luz i Fushkrujës. Në ndjekim një sketch që ne kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio, pasi do kemi nënën e tij në një lidhje. Armand Osmani nga Fushkruja rezulton një humbur që prej datës 4 janar të këtij viti. Prej një muaji i riu bashkë me një shokun e tij nga Laçi, ishte vendosur në Bruksel. Në kontaktet me familjen, Armandi pohonte se kishte nisur punë edhe se do të kthehej në pak muaj. Më 4 janar ai telefonoi nënën duke i qetësuar se ishte mirë, por pa i dhënë shumë detaje. Në këtë shtet 26-vjeçari Armand Osmani rikthehet
pasi kishte emigruar disa vite më parë. 26 vjeçari ka patur një jetë jo të lehtë për shkak edhe të kushteve të vështira ekonomike. I dënuar për mbajtjen pa leje, 3 vite më parë ai pati pësuar edhe një aksident me motor. I riu kishte vendosur të emigronte drejt Brukselit për t'i dhënë një mundësi vetes për të ardhurat më të mira ekonomike. Pak para se Armandi të emigronte në këtë shtet, kishte patur konflikte në familje, dhe kjo sipas nënës, Shpresa Osmani, është arsyeja që ai ka vendosur të ndërpres kontaktet me ta. Megjithatë, ajo nuk ndalet për të birin, pasi kërkon të ditë ku ndodhet. Ajo i drejtohet emisionit Pa Gjurmë për të bërë një mesazh dhe një apel për ndihmë. Kështu ka humbur zhvilloi kontakti me familjen Armand Osmani nga Brukseli, dashumiq nga Belgjika. Prej datës 4 janar, nëna e tij nuk mund të lidhet në telefon dhe nuk ka asnjë informacion se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e të birit. Ndërkohë që jeni duke parë pasaportën televizive, regjia më ndihmon, nëna nuk ka mundur dot që të na sillni një foto të djalit të saj. Nuk e kemi foton fatkeqësisht të Armand Osmanit, por kemi gjithë të dhënat e tij të sakta. Është 26 vjeç, vendlindja fshati Luzi Fushkrujës. Ka humbur kontaktet me nënën e tij në 4 janar të këtij viti nga Brukseli. E kam zonjë Shpresë sa në një lidhje telefonike dhe e përshëndes. Shpresa, përshëndetje. Urdo, përshëndetje, Deta. Prej 4 janarit nuk mundesh dot të lidhesh me djalin tënd. Po, ka një 3-4 ditë gati jam, që s'um ka marrë në telefon. Ndërko, telefonatën e fundit, të kujtohet qëfar të ka thënë? Deta, rëndësi ka, dhe me fosë... Rëgjatë më dhujme audio, Ilbeta. Edhe ai të majnë, në majnë në telefon, edhe të patë mu që të marrë një mëjshë dhe i qikot e ta financiarisht. Djali, se përne është mundu që ka, është largu. E kuptoj, nga por në datën 4 janar që ti ke folur për herë të fundit, qëfar të ka thënë djali? Po, a i thaj, ku të gjoj, jam një, sa se du, su në të se nuk e di bile, a vetë nuk e di sa, a ka hika, po s'ka hika e shtetit. Por, a fliste nga Brukseli, a kështë mbritu në Belgjik, djali juaj? Shumë sa, të shikë shumë sa në faktë, se kam pasit sa të donë. Por me qëfar numri ju kontaktonte? Më ka bo me numën 337, 66... Jo, mos ma e publike. 31. Jo, të lute, vetëm i jep shifrat e para për të kuptuar prefiksin. 337. 0, 0... 337. 337. Po, kjo nuk është prefiksi i Belgjikës? Nuk... Ma, të ma googloj pak gjitha në këto momente që ti jem dhe unë korekte, sa e ka prefiksin Belgjika, por nuk e ka 00337, më duket prefiksi Kosovës, mos gaboj unë. Së di, Odeta, më kësum ka më që është i Francës, në osë më kanë lasu dhe unë. është i Francës, 0033. Po, është i Francës, 0033. Po, 337. Po pra, po vazhdo numri, marim shifrat e para prefiksin, 0033 e ka Franca. 66. Jo, mos ma bëj të gjithë numri publik, këtë numër që të ka marrë djali, Gjilda në këtë momente du t'i bje në transmitim live. Nuk e di nëse e kemi numrin, Gjilda, i bjem numri të telefonit, këtë numër që ka kontaktuar pikërisht Armando Osmani nënën e ti, por nga shifrat që nëna po na i bën publike, prefiksi i bje tjetë i Francës, 0033. Jo Belgjika, si që të ka tërguar djali se ndodhesh në Belgjik. Në ka e ka që rrugë pa rrugë e së di. Po sa ko kishte djali që ishte larguar nga shtëpia? Pa një mund e dhe, një mund ka që është largu. Që i bie djetor 2021. Për këtë mora, për këtë dhe se fash, nuk e di dhe ajë se në që shteti është. Për në për në telefon. Po djali qëfar ju thoshte? Ju të regon të vëndi se këndodhej? A e sa jam një, sa jam punë, sa kështë ka një shokun tim, sa që një shokun tim. E da shu shpresa, se është e rëndësishme të dim vëndin nga ka humbur, se po zditën vëndin nga ka humbur nuk dim dhe nesi të kërkojmë. Në momenti që ti flisje me djalin, dhe ajtë ka thënë që jam mirë... A që ka, dita, që si e ka, 337... Të lutem, mos ma bëj publike numrin. Të lutem, jo publike numrin, sepse e kemi atë numër telefoni dhe du të aprovojmë tani në këto momente.
Por, 37, 90, 31. Po mos ma bëj publike pra, të lutem, nuk është nevojat ma për shumë në transmitim live. Një të mos, jesës, jam vetëm shpiktu. Shpresa, jemi në transmitim live dhe ndishemi nga të gjithë. Nuk jemi në zyrë dhe po flasim të dyja në mënyrë private. Shë të lutem, mos ma bëj publike numrin e celularit. Vetëm të lutem, më dëgjo pyetjet me vëmendje që të mjapësh përgjigjet të sakta. Në momentin që djali ju merrte në telefon dhe ju thoshte jam shëndoshë mirë, kam nisur punë. Unë besoj që ai e ka ditur vendin se ku ishte. Çfarë ju tregonte djali? Asi gjusë shumë ka thonë, asi pjallë s'ka thonë. Tjetër, asi gjusë shumë ka thonë. A ke pyetur ti djalin se ku je? Në çfarë vendi je? Pa e si në Bruxelles mo, të si për në Bruxelles, o e di për fikse e ka Bruxelles 10-10-32. Po pra, dhe unë e kam numrin këtu, ma nisi Gjilda numrin. Dhe 0033 që është prefiks France, e kam numrin e plot, që bie djalit ke qenë në France momenti që t'ka marrë. Po bie Zilja, po bie Zilja, të lutem. Bie, mbyllin të rejtë. Jo, mos e mbyllin ti qëndronë në linjë, vetëm mos folë. Ma mbyllin telefonin, po kjo numër që nga i sakt dhe bie Zilja, e ke provuar ti? Unë, disa unë i futa, s'kisha shumë lek me i futa dhe, mi mojë kompjutri, mi angri kompjutri, komplet përhet. A, nuk e patur kredit në telefon? Po, s'kisha kredit mojë dhe, naq, nuk i shkuja, sa e zëtë mi shkuj Zilja. Se Zilja po bie, numri është i sakt? Po, se numri është i sakt numri. Por ma mbyll, nuk më përgjigjet. Ndofë të të përme dhe vetë. Se ndoshta zonja shpresa... Të mundova dhe unë për falimderit. Zonja shpresa, ndoshta dhe a i s'ka kredite dhe s'ju ka marrë dhe ju e një bërë me rak, jeni shqetsuar, keni të drejtë, jeni nënë. U prejnë, shqetsuar dhe për drejtën mua dhe ta mos e unë, këto dy kalamaj kam, nuk kam bashkëfërt. Dhe të dy gjitë kam, edhe janë gjendje shumë keqë ekonomike. E kuptoj. Djali më tre ka punu o dhe datë lutëm, po nuk ka pas gretë, do me thonë roga që mërë, s'ka pas gretë me vu. Nuk ma hapë, Gjilda të lutem, aty në regji, bjeni vazhdimisht një numri, dërgojni një mesaj, do shta nga këthejmë përgjigje dhe të nga përgjigje të Armandi. Do shta i është shëndoshë mirë, ti është kanë galuar disa disë, ju ka marrë në telefon, si një nënë jeni shqetsuar dhe është mëse normale. Por djali juaj me këj jeton të? Vetëm e të shoferin që e ka marrë në vete. Por, a kemi ndoj një kontakt, në një adres, në një emër të ti personi? Nuk e njini, është era e parë që djali juaj largohet nga Shqipëria? Po, djali ka qenë edhe herë tjetër se ka shku të punuar dhe. Dhe ku ka jetuar? Ku ka qenë herë të tjera? Atje në Bruxelles ka jetu, ka lejtë 3 muaj të punuar dhe. A, nuk është era e parë që djali juaj ka qenë në Belgjikë, në Bruxelles? Po. Por ndërko, numri që a i të ka marrë ty në telefon, është një numër që ka prefiksin e Francës, që do të thotë djali juaj ka qenë në Francë momentin që ju ka telefonuar pikërisht në datën 4 janar, për para disa ditve, ndërkohë që unë i bie telefoni dhe a i ma mbyll. Nuk e di nëse është djali juaj që e komandon tashmë këtë telefon, nuk di ta them të gjë, por... Ndoshta është në punë. Ndoshta është në burg, dyshoni që mund t'jetë ndaluar nga policia. Në punë. Është në punë. E uroj që tjetë në punë, e uroj që ajtë të nga përgjigjet në telefon, është shumë e rëndësishme. Po pasë në fjetë e ramandi më i qike, dhe të bëjë dhe dokumentat, se mos ta shumë, se mos rishë e razi përshkem, mos punën e punë zezë, punën shumë, se nuk e gënë qifës, mos të tërë, që kështë atje dhe të më qifës, të përjo. Uroj që ajtë mos tjetë i umbur. Punoj mos ketë frikë Si të shumit e asyrshme. A i është njësur me një person që ju nuk, fatkesish, nuk i dini emrin. Ha? A i është njësur nga Shqipëria drejtë Belgjikës me një person që ju nuk ja dini emrin. Ja. Sepse, por nga cila zone Shqipërisë ishte kjo person? Së është e rëndësishme që familjarët e ti personi që ka udhëtuar me djalin tuaj Armand Osmani, nëse në ndjekin në këtë momente, të në ndimojnë me informacione, ndoshtë ata mund të kenë kontakt me të afrimin e tyre që jeton së bashku me Armand Osmanin, të dashumi që Armand Osmani është 26 vjeçar nga fshati Luzdi Fushkrujës, i cili udhëtoi drejt të paktën si pas nënës, ashtu si që shprej dhe aji në telefonatet e fundit, drejt Belgjikës, u vendos në Bruxelles, pikërisht djetorin e vitit 2021 dhe unë bizhjolle
kontakti me nënën e ti në datën 4 janar, për para disa ditve, por numri që a i merte nënën telefon ka një prefiks tjetër. Nuk ka prefiksin e Belgjikës, por të Francës, ndaj dyshojmë që kjo 26 vjeçar nga Fushkruja mund të ndodhet në Francë. Numri ne kemi, po i bijem në këto momente, por na i mbyll telefonin, ndoshta mund të jetë në punë, si që mendon nëna, ndoshta i s'ka patur kredite, për ta marrë nënën e ti në telefon gjatë këtyre ditve, nuk e dim se çfarë ka ndodhur me Armand Osmanin, që unë po tentoj edhe një herë tjetër gjatë këtij transmetimi me shpresën që mund ma hapi telefonin, por janë dhe kolegët e mi në regji që i kanë dërguar mesazh këtij numri telefoni drejtuar Armand Osmanit, i 26 vjeçarit nga fshati Luz, ma mbyll sërish telefonin. Shpresa, ne do bëjmë të pamundrën që ta marrim sërish në telefon. Të verifikojmë se kush na përgjigj nga ana tjetër e telefonit, unë uroj dhe shpresoj që të jetë ajo që ju dyshoni, që ai s'mund të patë para në telefon. Ju pulsom dhe të falenderoj shumë për misionin, ta shumë të bukur. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën që do na përgjigjet dikush në këtë numër telefoni dhe urojmë që të jetë ai juaj. Kur të dëgjojmë edhe do të jemi aty në studio. E kuptoj. Mirë, do mbetemi në kontakt. Ose mirë, si në ditë këne, kur të jesë mundësi. Pa tjetër që e ka mundësin, do jemi në kontakt pa tjetër edhe pas emisionit. Ne do vazhdojmë të bijem këti numri me shpresën që pas ditën e sot me dikush të na përgjigje, ta verifikojmë dhe urojmë me zemër që ti jetë djali juaj. Djali juaj Armand Osmanit. Falenderoj shpresa. Falenderoj shumë dhe për te, dhe për emisioni, dhe për stafin duaj. Të falenderoj. Të pashim, se në që të trashun telefon e prasë, po moja të telefon e. Ne po u lidhëm, do t'i themi me njerë të të telefonoj se je bërë në merak dhe këtë drejt. Je një nënë që... Po shumë falenderit. Të falenderoj shpresa. E në fakt nuk ka faj shpresa. Një nënë që prej 4 janarit nuk i përgjigje djali në telefon, ka umbur kontaktet, është vërë në merak, ndoshta 26 vjeçari mund t'jetë shëndoshe mirë, mund t'jetë në punë, nuk e dim se çfarë më ke ndodhur me fatin e ti, ndërkoj që shkon zilja e telefonin, ne e provuam në transmetim live, uroj që ai të hapi telefonit, të na përgjigje dhe ta njoftojmë që është nëna e ti që është vendosur në merak dhe ta kontaktojmë me njëherë. Mirë, në ndjekim sërish këshillat e biznesit, rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumisht dhe këto pak minuta që më kanë ngelur, do t'ja kushtoj historisë së Gjergji Zhupanit, një 40 vjeçar nga Durrësi, i cili humbi zhollë kontakti me familjen në datën 25 mars të vitit 2000 nga Greqia dhe nuk dije se çfarë ndodhi me fatin e tij. Në 6 janar, vetëm përpara disa ditëve, ai kishte ditën e ditëlindjes dhe mbushi 40 vjeç, ndaj ne po e sjellim në fokus historinë e tij me shpresën që mund të mësojmë një lajm, mund të marrim një informacion se çfarë ndodhi me fatin e Gjergji Zhupanit në shtetin Grek. Në ndjekim një material që kemi përgatitur në momentin që prindrit e tij kanë qenë në studion e emisionit pa gjurmë dhe rikthehemi në studio. I Gjergji Zhupani u largua drejt Greqisë në vitin 2000, po në këtë vit ai punoi rreth 7 muaj në një zonë të Larisës. Po në këtë vit, në komunikimet e vazhdueshme që kishte me familjarët, ata të fundit pohojnë se Gjergji u kishte thënë se kishte marrë disa kërcënime nga dy shtetas shqiptar atje, të cilët ishin me origjin nga Korça. Pas kësaj telefonate dyshuese, arsyen e kërcënimeve për cilat nuk morën vesh kur, Gjergji vijonte të merrte rregullisht familjen për gjatë një muaj, nga ky episod. Fundi i marsit të vitit 2000 ishte e fundit, data 25, kur familjarët humbën çdo kontakt të mundshëm me 37 vjeçarin nga Gramshi. Në 24-25 erdhi haberi që s'është atje. Dhe këtë haber kush ua komunikoi? Një nga shok të çunave që rrinte në Greqi. Dhe çfarë ju tha? Nuk ndodhet këtu, se e kishte marr grekun telefon që nuk më ka ikur, nuk është këtu. Dhe djali juaj? Djali s'ishte atje, asnjëri. Djali juaj në çfarë vendi të Greqisë ka qenë? Në aja të Larisës. Në qytetin e Larisës? Naja. Kur emigroi për herë të parë drejt ajas të Larisës? Në korrik të 2000-s. Pra në muaj korrik të vitit 2000? E, ka ikur për herën e parë. Për herë të parë? Po, dhe vazhdoj gjerë në mars, më 25 mars. Që më pas nuk dihet. Që e diaberi që u shkëput. Për para se të humbte kontaktet, a ju ka të rëguar se kërcënoj nga dy shqiptar korçarë.
ma të rëgoni, qëfar ka ndodhu realisht? Tha njërë, i kështë thën një këshu-këshu, edhe i foli me të vlani, tha këshu-këshu më kanë thënë, tha po, pasaj së që zdoli gjë, këshu, vajti një shoku i qunave, a i tha jo nuk më kanë thënë gjë me. Familia e ti që sot jeton në qytetin e Durrësit prej vitesh, është ende në pritje të një të vërtetë mbi fatin e Gjergjit. Familia beson ende edhe sot se Panajot Bogdanos, pronari tek i cili pati punuar i riu 37 vjeçar, din të vërtetën, pasi me të ai punonte dhe jetonte, ndërsa merrej me punot me blegtori. Unë i drejtohem vetëm pronarit grek. Nuk di nga të përplasem, do me thënë derisa i e mëri për sipra, a i di diçka, sepse 25 mars i vitit 2001, ata e kam patu ditë feste Greqia, shlirimi nga Turqia, dhe ajo është, ka një pikë pëtje kjo punë për mua. E të thot a i me një shumë të thjesht që unë të amaj në shpi, dhe nesër them që me iku, nga iku, a i e linde, e lëshon të delet aty, e vetë rinde me ato që kishin qenjat, a ishte gati si njeri u shpis. Dhe keni të drejt që vazhdoni të dyshoni të ky pronar grek. Vetëm ai s'ka tjetër. Sepse nëse është tërhequr ai denoncim që ka bërë djali juaj dhe më pas është bërë një denoncim sikur ka qenë pronari grek që ka bërë denoncimin për zhdukjen e djalit, keni të drejt vërtet të dyshoni tek ai. Raport vlera jonë. Në komunikimin e fundit që ka patur, vëllai, paratë që Gjergji fitoi tek pronari grek, ky i fundit ja ka dorëzuar Verionit. Ndër të tjera, shtetasi grek i ka pohuar vëllait të Gjergjit se ky i fundit ishte pa letra, ndaj kjo punë zgjati tek ai shumë pak, edhe Gjergji u largua. Dyshimi i familjarëve mbetet ende se Gjergji mund të ketë lëvizur drejt një tjetër destinacioni. Është historia e Gjergjit Zhupani, dashumiqja, me sigur që prindit e ti në qytetin e Durrësit janë duke na ndjekur live dhe me këtë vit sëri 2022 të marrin lajme të mira për Gjergjit Zhupani. Ndërkohë që ndoi përsëris edhe një herë të dhënat e ti, jeni duke parë pasaportën televizive. Ky është Gjergjit Zhupani, të dashumiq, 40 vjeç, mbushi përpara disa ditëve në datën 6 janar, humbi zhollë kontakti me familjen në datën 25 mars të vitit 2000 nga Greqia dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e Gjergjit Zhupani. Në momenti që ne kemi trajtuar historinë e 40 vjeçarit në studion e emisionit Pa Gjurmë, kanë mbritur shumë informacione nga shteti grek, informacione që po bëjmë të mundron ti verifikojmë dhe nëpërmjet ambasadës tonë, por ende nuk kemi diçka konkrete pikërisht për Gjergji Zhupani. Nëse ju e njini, keni informacion, dini të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e të riut në shtetin grek në vitin 2000, jeni të lutur qofdhë anonim të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë. Vazhdimisht e theksoj, kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, për mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Me shpresën që mund të marrim lajme të mira për Gjergjit Zhupanit, kemi ardhur në fund, po dua edhe një herë të përsëris të gjitha pasaportat dhe historitë që trajtua mes ditën e sotme, ku në pjesën e parë të dashumish, sollëm historinë e Mimoza Kalmit, një 44 vjeçare nga ura vajgurore e Beratit, që u largua nga shtëpia në dhjetor të vitit 1996 drejt Italisë, por u bë i gjallë pas 12 viteve, sepse në vitin 2008 e takoi mbesën e saj në shtetin grek, nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj pas vitit 2008. Jeni duke parë pasaportën televizive, kjo është Mimoza Kalmi, normalisht në këtë foto që ne disponojmë që na ka sjell familja, ajo ka qenë vetëm 19 vjeç dhe sot i bie të jetë plot 44 vjeç dhe pa dyshim që imazhi i saj ka ndryshuar. Dyshohet se prej vitit 2008 ajo jeton në shtetin grek, ndaj u bëi thirrje gjithë emigrantëve shqiptar, nëse njojnë Mimoza Kalmin, kanë informacion për të, janë të lutur të lidhen me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, pasi është nëna, gjithë më falni, nëna ka ndruar jetë, por është motra, vllai, familjarët e tjerë që duan të mësojnë se çfarë ka ndodhur me fatin e Mimoza Kalmit. Në pjesën e dytë nësollëm një rast urgjent, një 26 vjeçari, pikërisht nga fshati Luzi Fushkrujës, i cili kishte humbur kontaktet me familjen në datën 4 janar nga Brukseli, por nëpërmjet numrit të telefonit ne zbuluam mes ditën e sotme se ky i ri ndodhesh në Francë. Numri vazhdon të jetë i hapur, bie zilja, por askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit, nuk e dim se çfarë ka ndodhur me fatin e Armand Osmanit. Në fakt nuk disponojmë një foto të tij.
Nuk mundi, Nona, që mes ditën e sotme të na sjellë një foto, por nëse ne nuk do arrim do të zbulojmë të vërtetën deri mes ditën e sotme se çfarë ka ndodhur me fatin e Armand Osmani, do vazhdojmë në ditët në vijim me këtë histori me shpresën që do kemi edhe foton e 26 vjeçarit Armand Osmani që e theksoi fshati Luz Fushkruj, u largua dhjetorin e vitit 2021, tha nënës do shkonte në Bruksel. Telefonatën e fundit e realizoi me nënën e tij në 4 janar të këtij viti, përpara disa ditëve, por sipas numrit e theksoj prefiksi i përket Francës dhe jo Bruxellit. Ndërkohë që i them dhe njerë familjes Zhupani që djali tyre të bëhet 100 vjeç, a i tjetë shëndoshe mirë, të jetë në jetë, mos këndodhur asgjë e keqe me fatin e Gjergji Zhupani që rezultoni humbur, që prej datës 25 mars të vitit 2000 nga Greqia dhe familjarët dyshojnë se gisht në zhdukin e ti mund të ketë pronari grek. Unë ju bëjtire gjithë shqiptarve, që ndodhe në shtetin grek dhe ka njohur historinë e Gjergji Zhupani të marri guximi dhe të rregojnë të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e këtij të riu nga Durrësi, pikërisht marsin e vitit 2000, kanë kaluar shumë vite dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e Gjergji Zhupani që 6 janarin e këtij viti mbushi fix 40 vjeç. Mirë, me pasaportën e Gjergji Zhupanit e kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, për ritakuar sërish të bashkë. Ju e dini që Pagjurm tashmë vjen nga Hana në të Premte live ora 15:30 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.